Bazditja e sot me në e Big Brother VIP ka kaluar në e batutave me zbanorve në se nuk kanë munguar as debatet. Tek sa pohanin drek në guzhin, merin nga cmoj i meritonin duke i thënë se nëse do të tenton të tapuste, zdo e merte me vete. Bise da shëqëruar me batuta dhe humor, ku nuk kanë munguar as të qeshurat, ndruko pak orë në ndajnë nga nisja e natës së katër të spektaklit, ndruko meritoni ka qëndruar për disa momente pa bluz në shtëpi dhe gjatë afërsis me merin, Ajo në form batute i thot që do e shfrydzon të një kotë shkur tër me të. Ja vlen një part time me ty. Banorët kanë reaguar me broritje për deklaratën e saj duke shkaktuar kuriozitet, edhe tek banorët që nuk ishim prezent. Një ndërtoj ishte edhe olci që erdi në guzhin dhe u pyet se qfar pëndodh. Dhe meri është përgjigjur, as gjë shpirt, laf grash. Një zarfi ku i ka ardhur në shtëpin e Big Brother V. zarfi përmbante një lejmërim të rëndësishëm për konkurentët, për thyërjen e disa nga regullave të formatit. Banor në shtëpi janë thyre regullat në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që regullat të respektohen vla i madhë, është i detyruar të marrë masa, duhet të filloni të bëni gati valigjet, vendimin do të amësoni nesër, ka ledzuar zarfin Romeo. Regullat e thyra janë përshpëritja, dëmtimi i mikrofonve, i ambjentve të shtëpis, dialogu në gjutë të huaj, personifikimi i vëlaj të madhë, teksa i urderon të të bënd të gati valigjen, ata mësuan se vendimi do t'i komunikohen në mbrëmjen e sotme.